të gjithnjë më tepër një kafaz më të ngushtë nga sistemi i drejtësisë, nga SPAK-u e tjerë. Sot ne pëlqejemi përsëri më pak se Edi Rama. Ky është kulmi, ky është pikpyetja. Dhe kjo pikpyetje që unë kam shumë kohë, që kur skandalet në fakt nuk na lënë më shumë se sa 3 ditë të merremi me një lajm, e nuk kapim dot emisionin, por qëndrojmë pak tek PD-s, do kaloj edhe tek Partia Socialiste. Po. Apo përçahet sërish Partia Demokratike, rrezikon një 8 janar të dytë? Jo, si bëhet fjalë. Po nuk ka, sepse nuk ka këtë forcë Saliani sa ta përçaj PD-n. Po jo, më tani. Të bëj një shpjegim pak më të thjeshtë për ju dhe për ata që më ndjekin. Përçarjet në parti vijnë kur ka një parti që ka një ambient demokratik, në të cilin ka disa debate, ka disa mendime, flukse, lëvizjen e njërin tjetrën. Partitë tona në Shqipëri, demokratike, po dhe të gjitha partitë e tjera, deri dhe partia më e vogël që mund të ekzistojë që ju dini emrin, nuk janë parti demokratike, janë parti të konceptuara në mënyrë autoritariste. Kanë një kryetar dhe nuk kanë më asgjë mbas kryetarit. Kanë militant nëse kanë mbështetës nëse kanë. Forumet e partive nuk ekzistojnë. Në sisteme të tilla që i ngjajnë sistemeve diktatoriale për ta kuptuar njerëzit, ndryshimi nuk vjen nga konkurenca e ideve, nga fërkimet, nga flukset, nga klanet, nga përçarjet, nuk ka gjëra të tilla. Ndryshimi vjen vetëm nëse elita e partisë ndjen, percepton frikën e zhbërjes aq të fortë sa të marrë masa kundër liderit vet për të ndryshuar situatën e vet. 2 momente janë në historinë e politikës që e kanë lidhur deri diku Shqipërinë. Është një në 26 korrik të 1943-shit, Këshilli i Madh fashist u mblodh, kishte edhe në rënd dite shkarkimin e Mussolinit. Mussolini vajti vetë atje, mund t'i arrestonte ata apo donte, se flasim për diktator. Dhe u votua dhe Mussolini u shkarkua. Pra elita italiane e fashizmit italian, ata që ishin shërptorët më të zellshëm, më besnik, deri dhe Kunati, Dhëndriti, votuan që ta heqin, sepse kuptuan që vazhdimi me Mussolinin çonte në rënimin përfundimtar dhe ndoshta edhe në coptimin dhe zhbërjen e Italisë. Kjo ishte frika që perceptuan. Në të njëjtën mënyrë, në vitin 1991, Partia Punës perceptoi rrezikun e Ceaușescut. Dhe në kongresin e 10 të Partisë së Punës, që pastaj u shndrua në kongresin e parë të Partisë Socialiste, mbasi e përshëllyen drejtorua Gollin, Mojkom Zeqon, etj. Në mbrëmje vonë i mbyllën dyert, u mblodh elita, dolën ata njerëzit që e dinin këtë punë dhe thanë, s'kemi rrugë dalje, shkarkuan byron politike, mbasi e bën cop me kritika, komitetin qendror, krijuan struktura të reja, dolën me një ekip, 15 veta kryesi e re, të 15 pedagog, intelektual të njohur, me një KPD të re, komplet në vend të komitetit qendror, me statut të ri, nisën rrugën e re. Janë në të 2 rastet keni shumë të drejtë. Perceptimi i frikës nga elita drejtuese, jo elitë që është më e mençur, apo është ajo që qëllon të jetë në drejtim, ata kur perceptojnë frikë mund marrin vendime të tilla. Pra, nëse do largohet Berisha, largohet edhe nëse gjithë kryesia e Partisë Demokratike apo grupi parlamentar një ditë bukur percepton një frikë për veten e vet, për ekzistencën e vet. Këtë duhet të pyet zoti Kadilli, që Flamur Noka, Gazmend Bardhja apo anëtarët e tjerë të kryesisë janë të gatshëm ta bëjnë këtë? Në momentin e thënë jo, sepse nuk perceptojnë, vetëm frikë që ata perceptojnë. Atëherë çfarë do ndodh me fatin e Partisë Demokratike? Do vazhdojë të triumfojë vetëm me humbjet që nuk ka ende një analizë nga 11 maj? E para, ne vazhdojmë ta quajmë për inerci dhe për konvencion Partia Demokratike dhe mund dhimset ajo gjë, por ajo prej shumë kohësh tashmë është një parti e personalizuar dhe me drejt një miku im politikan nga themeluesit e partisë e quan Salia Demokratike. Nuk ka më ky parti. Prandaj thash, vetëm një moment kur o ai ikën vet, o bëhet një negociat mes leadershipit të themi e gjejmë një zgjidhje tjetër se morën fund, u mbyt tania. Ata nuk kanë arritur kjo pikë. Dhe nuk shoh, sepse prandaj me i zgjolli me dorë një nga njëri, më të besnikët, më të kapurit mundësisht, se shumicën i ka të kapur. Kanë edhe mbledhjen e Këshillit që nuk është mbledhur ka shumë muaj. Nuk e dim se çfarë vendimarrje mund të ketë nga aty, por protestat paktën është plani më i afërt, në mos gaboj në 22 dhjetor është projektuar një protestë kombëtare. Ato që nisën në fakt u lajmëruan sikur do ishin protesta përfunduan në foltore, të shohim se çfarë do na sjellë kjo protestë kombëtare. Ke ndonjë perspektivë se çfarë realisht kërkojnë demokratët me këtë protestë kombëtare? A do të mbështesin apo e kanë braktisur realisht Sali Berishën dhe demokratët, qytetarët? Atëherë janë 2 gjëra, qytetarët